Opa! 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 Abdullah, ai e kënau të dojt? O babi, jo me B, po me V, V, Avdullaj, se këta me V janë matral. Me pa babi të dojt e me këtu, krejt kishin iPhone-a. Impulsa kërkush nuk kesh. Djali jem, këta hajnë bukën me pomadë e lin hall. Me pomadë e hajnë bukën, a? Po, evlat. Babi djena kanë qitë bukë me pasull, po pasullin pa mesh. Para me ndoje që am thanë, i thasha nuk e boni ju me mesha. Tha ju është trejt me prej lup, 500 euro është ta një lup. A krejt familja ma i funa, para me ndoje. Këta që shtu i prishit së mien, si ti bojnë 10 vjetë, i blejnë iPhone, e hot bukën me kaqika, një erë gjysë.